With this VPN, you can protect yourself from all hackers trying to get into your personal data. Hackers can set up fake access points. They're able to sniff out any important information, steal it, and you get ripped off. Without a VPN, your internet browsing data can be tracked by your ISP, cellular provider, ad companies, and hackers. I use ExpressVPN because it keeps my information anonymous. NordVPN. ExpressVPN. The National Telecom and Information Technology Security Board has warned users to avoid 16 browser extensions due to risks of hacking and data breaches. 7 virtual private network providers who have been claiming not to keep any logs of their users' online activities recently left 1.2 terabytes of private user data exposed. The headline of the article says, "We do not maintain databases," and that is a quote. This is an article about a free VPN service called Act Mobile, who has been caught keeping logs, despite adamant statements that they don't. Sot kudo që të lidhemi në internet, reklamave dhe VPN-eve po bombardojnë. Ato pretendojnë se ju bëjnë të padukshëm, fshihin gjurmët tuaja dhe madje pengojnë qasjen e shërbimin të inteligjencës në të dhënat tuaja. Por e vërteta është se ndonjëherë pikërisht ai mjet që supozohet ju mbroj, shndrohet vetë në një kurth të ri. Por në thelb, çfarë është VPN-i? VPN-i ose rrjeti virtual privat krijon një tunel të koduar ndërmjet përdorësit dhe serverit të VPN-it, duke koduar të gjithë trafiku internetit dhe duke fshirë identitetet dhe vendodhjen gjeografike të përdoruesit. Për këtë arsye, faqja e internetit që vizitoni e sheh adresën tuaj IP-n sikur ndodhen në një vend tjetër. Gjithashtu në një vend publik kur jeni të detyruar të përdorni rrjete Wi-Fi apo VPN, konsiderohet një mjet i dobishëm për mbrojtje të dhënave të tuaja. Por, nëse përdorni VPN-in me shpresë për të shmangur mbikëqyrjes ose për të pasur më shumë siguri, duhet ta dini se më shumë se zgjidhja juaj ndikohet nga reklamat tërheqëse, e jo nga funksionaliteti vërtet i shërbimit VPN. VPN nuk e fshin gjithmonë plotësisht aktivitetin tuaj dhe nuk ju mbrojnë domosdoshmërisht as nga programet keqdashta apo sulmet kibernetike. Are VPNs going to protect us from people like you? No, they're not. Shumë prej markave të njohura reklam të cilave i shihni kudo në të vërtetë janë dek të kompanive të panjohura me zyra në Panama, Qipro ose ishuj të larga. Hulumtimet e Tech Radar kanë treguar se disa VPN-falas të shkarkuara miliona herë në të vërtetë janë të lidhur me kompani amerikane, izraelite, kineze, ruse dhe ose shumë kombëshe. Kjo do të thotë se mjeti që mendoni se ju mbron nga përgjigimi mund t'i dorëzojë të dhënat tuaja drejt për drejt në duart e një shteti tjetër. Ta themi thjesht. VPN-ja është në thelb vetëm një tunel, edhe pse të gjitha të dhënat kalojnë nëpër të, në formë të koduar, sapo arrin në serverin e VPN-it do të thotë deshifrohen përsëri. Kjo do të thotë se të paktën pronarët e VPN-s mund të shohin gjithçka, faqe që vizitoni, skedarët që shkarkoni, madje edhe kohën e saktë kur lidheni. Kjo është diçka që e deklaroj me seksionin Privacy Policy. Dhe ju jeni të detyruar ta pranoni gjatë instalimit të VPN-s, siç shihet edhe në këtë shembull. Këtu hasim një emër të madh, Cape Technologies. Kjo kompani gjatë viteve 2017-2022 bleu 4 nga markat më të mëdha të VPN-ëve në botë. CyberGhost, ZenMate, Private Internet Access dhe ExpressVPN. Sot, disa nga VPN-ët më të rëndësishme në botë ndodhen në të njëjtën kompani. Kapi fillimisht vepronte me emrin CrossRider dhe aktiviteti i saj kryesor ishte injektimi i reklamave përmes programeve keqdashëse. Një çështje për të cilën edhe Google publikoi një raport të detajuar. Pronari i Cape është Teddy Sagi. Ai është një miliarder izraelit i cili ka lidhje të drejtpërdrejta financiare me ushtrinë izraelite. Një pjesë e konsiderueshme drejtuese të kësaj kompanie ka shërbyer më parë në njësinë e inteligjencës 8200 dhe njësinë tjetër 217 të ushtrisë izraelite, njësi të specializuar në përgjigjime dhe operacione të fshehta. Prandaj pyetja kryesore është: kujt i besoni në të vërtetë? Megjithatë, kjo çështje nuk mbeti e fshehtë dhe në fund u shfaq në formën e një skandali të madh. Of law and order. Cambridge Analytica ishte një kompani në pronësi të miliarderit Robert Mercer, një i afërt me Donald Trump, e cila në atë kohë drejtori nga Steve Bannon, këshilltari kryesor i Trumpit.
Kjo kompani analizë të dhënë bashkëpunon me ekipin zgjedhor të Donald Trump dhe me fushatë fituese të Brexit, në një nga rrjedhët më të mëdha të dhënave të këtij giganti teknologjik. Ajo mblodhi miliona profile në Facebook të votuesve amerikanë dhe i përdori ato për të ndërtuar një program të fuqishëm kompjuterik për të parashikuar dhe ndikuar të zgjedhjet e votuesve. Cambridge Analytica përdori të dhëna personale të mbledhura në fillim të vitit 2014 për të krijuar një sistem që ishte në gjendje të identifikonte votuesit amerikanë në mënyrë individuale. Qëllimi ishte të shënjesonte ata me reklama politike të personalizuara. Christopher Weil, i cili e zbuloi këtë projekt, tha se kompania përdori Facebook-un për të mbledhur të dhënat e miliona njerëzve dhe krijoi modele për të shfrytzuar atë që t'i derë atyre. Do me thëmë për të parashikuar se cilin person ose cilën parti ata do të votojnë. Essentially, the pitch was that we were going to combine micro-targeting, which had existed in politics, which was, in part my background, but bring on boards new constructs from psychology, so that we wouldn't just be targeting you as a voter, we'd be targeting you as a personality. And in order to scale that, we would then be collecting a lot of data on people. Sipas dozës, Facebooku i ka shikur disa kompanie të dhëna të 50 milion përdorësve amerikan me të drejtë vote në zgjedhje. Kjo çështje bëri që Mark Zuckerberg të thirrë në seancë dëgjimore të Kongresit dhe në gjykatë. Por si i mblodhi Facebooku të dhënat dhe si u avuri ato në diskusion kundër personave? Ky operacion u krye përmes një sondazhi dhe mjeteve si VPN-ja Onavo, e cila më parë ishte mbledhur nga kompania Cape. Në fakt, kjo kompani spiononte përdoruesit e saj dhe madje Apple e hoqi nga App Store për shkak të shkeljes së privatësisë së përdoruesve. Pas kësaj skandali, Facebook njoftoi se do ta mbyllte Onavo. Por më vonë u zbulua se kishte ndryshuar vetëm emrin e saj dhe vazhdonte ta përdorte ende këtë program. Well, let me just add that it is a minefield in order to do that. And you have to make it transparent, clear, in pedestrian language, just once. This is what we will do with your data. Do you want this to happen or not? So I think that this is being blurred. I think you know what I mean by it. Are you aware of other third-party information mishandlings that have not been disclosed? Congresswoman, no. Although we are currently going through the process of investigating every single you're not app sure that had access to a large amount of data. What does that mean? It means that we're going to look into every app that had a large amount of access to data in the past before we locked down the platform. You're not aware. Prandaj, është ende e mundur që raste si Cambridge Analytica të vazhdojnë të ndodhen. Hulumtimet kanë treguar se shumë shërbime në praktikë u japin qeverive qasje në të dhënat që mbledhen. Për shembull, në 28 prill 2022, ekipi indian i reagimit ndaj incidenteve kompjuterike CERT urdhëroi kompanitë e VPN-ëve që të mbledhin të dhënat e përdoruesve dhe t'u vënë në dispozicion autoritetet. Në një rast tjetër, Pure VPN ndihmoi FBI-n në arrestimin e një përndjekësi në internet. Madje në disa raste vetë programe kanë dobësi të rënda sigurie. Windows Central shkroi: studiuesit e sigurisë kibernetike në Core Security në gusht 2020 zbuluan diçka që mund të konsiderohet mangësi i madh për sigurinë dhe privatësinë e shumicës së përdoruesve. Një shtojës e njohur e Google Chrome, FreeVPN One, me mbi 100.000 instalime fshehura si merr pamje ekrani nga çdo faqe interneti që viziton përdoruesi dhe dërgon ato në një domen që kontrollohet nga zhvilluesi anonim i programit. Edhe Citizen Lab ka deklaruar se VPN-ët mund ta ulin nivelin e sigurisë tuaj. Një sulmues mund të vendosë ndërmjet jush dhe serverit, të ndryshojë cilësinë të DNS-s ose mos të kryejë skanime të porteve. Si pasojë, fjalë kalimet, kredencialet dhe faqet që vizitoni mund të bien në duart e tij. Do të vihen gjithashtu në rrezik. Përveç kësaj, hulumtimet e Citizen Lab kanë treguar se kur disa përdorues përdorin njëkohësisht një server të përbashkët, një të tunel mund të kthehen në një kërcënim për siguri.
Këto raste tregojnë se vetëm ndryshimi i pjesës së adresës IP-s mund të ndihmojë të anashkalojë cesurat gjeografike. Një studim nga Top 10 VPN në nëntor të vitit 2024 ka treguar se më shumë se 53% aplikacione me pakesë VPN Android i ekspozojnë të dhënat e përdorësve. Kjo do të thosë edhe kur pagoni përsëri nuk ka asnjë garanci për sigurinë tuaj. Kjo industri miliardë dollarësh më shumë se sa të mendoj për mbrojtjen e përdorësve, mendon për përfitimin dhe kontrollin e tregut. VPN-ja nuk është një magji. Nuk është një mburoje përsosur dhe ndonjëherë vetë ajo bëhet kërcënimi më i madh. Privatësia është një drejtë njerëzore, jo një mall për të shitur. Prandaj herën tjetër që do dëshironi të blini një VPN ose të aktivizoni atë, mbani mend se vetëm ndërgjegjësimi juaj dhe përdorimi tuaj i hapësirës së internetit mund t'ju mbrojë.